Opinioni si nga Shqipëria, Fatos Lubonja, lidhur me vizitën e ndërkombëtarëve në Kosovë dhe në Beograd, ka thënë se vërehet një shqetësim i tyre për sherrin ose konfliktin e ngrimitjes Kosovës dhe Serbisë. Për Lubonjën, trysnia më e madhe për të bërë kompromise është mbi Kosovën. Tani unë nuk e shikoj këtë thjesht si politikë të Macron, këtu kuptohet që ka një shqetësim për këtë sherr apo konflikt të ngrimitjes Serbisë dhe Kosovës, ku duhen bërë kompromise. Trysnia më e madhe është mbi Kosovën, pra ku i kërkohet Kosovës diçka, ka thënë ai. Madje ai është prerur se për pensionet nga fushitë më dhënë ndaj Kosovës, pushtetit opozita duhet të gjejnë hapësira veprimi që duke mos ju kundërvën, atyre të mbrojë dhe interesat e Kosovës. Sipas Lubonjës, këto presione mbajnë erë dhe duhet të bërë lëshime ndaj Serbisë, e cila si sa i është shtet më i fuqishëm në Ballkan. Komendi im është ky që këtu është në vështirësi Kosova ose qeveria e Kosovës, që nganjëherë nuk janë në njëjtë gjë ftohemi, por politikanët në përgjithësi, kush qeverisë por edhe opozita, duhet të gjejnë një hapësirë veprimi. Ku njëkohësisht këto kërkesa e këto presione që bëhen nga fuqitë më dha, duke mos ju kundërvën plotësisht atyre, mund të mbrojnë dhe interesat e Kosovës, aq sa është e mundur, sepse mbajnë erë këto deklarata, këto presione që nuk e dim, mbajnë herë që këtu i bëjmë duke bërë lëshime më shumë Serbisë detyrimisht. Duhet ta pranojmë që është një shtet më i fuqishëm me më shumë influencë në Ballkan, ka shkruar më te Lubonja.